shkollet të duar pas universitare të mjesis, specializimin pas universitar në profilit gastroenterologjik, kursin e menaxhimit sanitar dhe kursin e leadershipit mjekësor strategjik në Qytetin e Bashkuar të Amerikës, specializimin në kursin e studuar në mjekësi. Zoti Begaj ka kryer detyrat e përgjithshme si komandant i komandës së doktrinës së strategjisë, shef i mjekësisë mjekësore ushtarake dhe zëvendës drejtor ushtarake së UTOS, drejtor i shefi i shërbimit të gastroenterologjisë dhe shefi i shërbimit ambulator